Pensionistët e vuajnë rritjen e çmimeve më shumë se sa pjesa tjetër e popullatës, pasi buxheti i tyre mujor është më tepër i përqendruar në blerjen e ushqimeve që të shtrenjtuar ndjeshëm, sesa të mallrave dhe shërbimeve të tjera të tilla si arsimi dhe argëtimi. Anketa e buxhetit të familjeve tregon se nga shpenzimet totale mujore, 21.3% shkuan për ushqime në vitin 2021, kurse për moshat në pension pesha ushqimeve është 59% e shpenzimeve mujore. Sipas matjeve të Insta gjatë periudhës qershor 2022 qershor 2023, treguesi zyrtar i inflacionit në vendin tonë ishte 6.9%, ndërsa inflacioni i pensionistëve ishte 8.6% ose 1.7% më i lartë se treguesi mesatar. Në bazë një vendimi qeverie të vitit 2017, Instat mat inflacionin e pensionistëve për 12 grupe kryesore të shpenzimeve mujore, zilat kanë pesha të ndryshme në raport me inflacionin mesatar që matet në rang vendi. Inflacioni i pensionistëve u sugjerua nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore, pasi struktura e shpenzimeve të shportës në moshat mbi 65 vjeç është e ndryshme në raport me popullsinë e përgjithshme. Të ardhurat nga pensioni për moshën e tretë janë shumë të ulta në vendin tonë. Dhëna zyrtare nga skemat publike të pensioneve tregojnë se pensioni mesatar në Shqipëri është 39% më i ulët se në rajon këtë vit. Sa kaq Shqipëria nuk garanton të ardhura minimale për popullsinë, legjislacioni nuk e specifikon një pikë referimi dhe kjo vështirëson mangësitë në të ardhura në kategori të caktuara të popullatës. Një studim i vitit 2021 porositur nga avokati i popullit rekomandoi që Shqipëria duhet të japë një përkufizim ligjor të standardit minimal të jetesë dhe forcësimi social. Avokati i popullit e përllogariti minimumin jetik 18.500 lekë në muaj për vitin 2022. Të gjitha pagesat nën këtë nivel, duke përfshirë dhe pensionet, duhet të mbulohen nga qeveria nëpërmjet fondit të ndihmës ekonomike. Duke qenë se një pjesë e madhe e pensionistëve nuk përmbushin kushtet ligjore për pagesa të plota të pensionit, pasi shumica kanë punuar në informalitet dhe nuk kanë paguar kontribute, qeveria mund të kompensojë nga skema e ndihmës ekonomike ata që marrin pension poshtë minimumit jetik. Nga data 1 tetore vitit 2023, pensionet në të gjithë vendin do të rriten me 8.6% bazuar në indeksin e shportës së pensioneve.